thot Allahu madhëruar, i lartësuar qoftë Allahu, mbreti, pushtetari i vërtet, dhe ti o Muhammed, mos nxiton Kur'an deri sa të plotësohet zbritja e tij, dhe thuaj o Allah, o Zoti im, mashtë dije. Në këtë ajet kemi tre gjëra. E para, madhërimi që i bën Allahu madhëruar vetes ti, duke lavdruar vetën e ti, duke e cilësuar atë me dy prej emrave ti, pushtetari apo mbreti, dhe gjithashtu i vërteti. I vërteti, a i cili fjala ti është vërtet, palemrimi ti është i vërtet, lajmet e ti janë të vërteta, gjeneti ti është i vërtet, gjehenemi ti është i vërtet, e kështu më radhë. Pastaj Allahu madhëruar i thot profetit ti, mos nxiton Kur'an derisa të plotësohet shpallja. Dhe për qëllim këtu është, ashtu si që thot Ibn Abasi radiallahu ta'ala anhu, profeti sallallahu alaihi wasallam, kur i zbriste shpallja, e rëndon të kjo gjë atë. Shto këtu dhe faktin se ai përsëriste fjalët e Gjibrilit. Dhe kjo gjë ishte shumë e vështirë për të. Profeti sallallahu alaihi wasallam e bënte këtë gjë në mënyrë që të mos harronte fjalët e Kuranit. Dhe në një gjendje të tillë, kur ishte shpallja, por kur i zbriste shpallja, e cila ishte tepër e vështirë për të, shto vështirësinë për përsëritjes fjalëve, atëherë Allahu madhëruar deshi t'ja lehtësoi çështjen profetit ti dhe i tha, mos nxito në përsëritjen e fjalëve kur të filloj shpallja ose kur të jesh në gjendjen e shpalljes. Dhe këtë vështirësi na ka shpjeguar Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e cila thot, e kam pyetur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se si të vjen shpallja. Dhe ajo, dhe profeti alaihi salam i ka thënë, me vjen si zilja, pra si tingulli i ziles, dhe kjo është më e vështira për mu. Dhe gjithashtu më vjen në disa raste me leku me rëformën njëriut dhe më sjellë shpallin. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, e kam parë profetin sallallahu alaihi wasallam duke nëzirë djerës nga bali ti, edhe nëse ishte ditë e ftohtë. Gjithashtu thot, e kam parë profetin sallallahu alaihi wasallam në momentin e zbritjes e shpallës duke qenë mbi një deve, dhe ajo gati sa nuk barazohej me tokën, pra gati sa qafa e saj nuk barazohej me tokën, se profeti sallallahu alaihi wasallam rëndohej shumë në momentin e shpallës. Pra e gjithë kjo vështirësi, shto edhe këtë tjetrën që përsëriste fjalët e Kuranit me një herë pas Gjibrilit, kjo ishte, pra jashton të vështirësin profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëra Allahu madhrua deshi t'ja letësoj e ti dhe i thot, la të harrik bihi lisane ke li ta gjelebi, mos e leviz gjuhën tënde për të shpejtuar në përsëritjen e fjalëve. Inna alejna jam'ahu wa qur'ana, se ne do ta mbledhim atë në zemrën tënde. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, dhe ne kur ta lexojmë ti ndiq atë me vëmendje. Thumma inna alejna bayana, e më pas ne do marrim përsipër shpjegimin e tij. Dhe kështu profeti sallallahu alejhi wasallam pas tyra jetëve nuk nëzitonte në përsëritjen e fjalëve, por dëgjonte me vëmendje deri sa i mëron të shpallja. Pastaj, Allahu madhëruar e garantoi gjithashtu që nuk do harroj asnjë fjalë prej Kuranit. Kjo është porosia e parë. Porosia e dytë për profetin sallallahu alejhi wasallam ishte, o Zot, mashto mu dije. O kur Rabbi, zidni ilme, dhe thuaj, o Zoti im, ma shtëdije. Kjo është përësia e dytë, që vjen me njëherë pas asaj të parës. Dhe, profeti sallallahu alaihi wasallam, si kurse thotë Sufjan ibn Ujejna,
Ka vazhduar profeti sallallahu alaihi wasallam duke shtuar dijen derisa u nda nga kjo botë. Sepse përderisa shpallja vazhdonte, ai gjithnjë shtonte dhe dijen. Shtonte gjithashtu edhe dijen. Dhe në zbatim të këtij ajeti profeti sallallahu alaihi wasallam prej duave të tij ka thënë: Allahumma inni es'aluka 'ilman nafi'an wa a'udhu bika min 'ilmin la yanfa'. Wallah, un kërkoj prej teje një dije të dobishme, kërkoj prej teje dije të dobishme dhe kërkoj mbrojtjen tënde prej dijes që nuk bën dobi. Prej dijes që nuk bën dobi. Gjithashtu prej duave të tij ka qenë: Allahumma 'allimni ma yanfa'uni وانفعني بما علمتني وزدني علما. والله ممسموا një dije që më bën dobi. Dhe më bën dobi për asaj që më ke mësuar dhe më shto mund dije. Edhe kjo, pra këtë fjalë tekstualisht sikurse kishte ardhur porosia e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo dije ka vazhduar me profetin sallallahu alaihi wasallam deri në momentet e fundit të jetës së tij. Derisa, si kurse ka arë në hadith, që ta sëpëtër muslimi, Allahum shiroft, thot, pra, se sahabët kanë thënë, Allahum adhëruar, vazhdoj duke ashtuar, ose duke andjekur shpalljen me shpallje, derisa vdish i dërguar e Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe në ditën që vdish, ka qenë zbritja me madhe për te. Ose, në shpallja me gjatë për te. Kështu profeti sallallahu alaihi wasallam pra vazhdoi duke shtuar dijen deri në momentet e fundit të vdekjes dhe pikërisht ky ajet na ka mbledhur ne sot për të ndalë të disa prej pyetjeve që kanë ardhur në lidhje me çështje të ndryshme fetare dhe që kanë nevojë për një përgjigje që lutë Allahun e madhruar na jap sukses për një përgjigje të saktë.